Mirëmbrëma të nderuar televizionistë, nisni emisionin e fundit të informativ këtu në Klan Plus, pas pak në lajme do të ndiqni. Policia dhe forcat e ndërhyrjes së shpejtë nuk kanë ndalur dot zemërimin e shqiptarëve dhe kosovarëve kundër taksës për rrugën e kombit. Për leshje, tym dhe flak gjatë protestit, disa protestues të punonjës policie u plagosën digje sporteli i pagesës. Kryeministri Edi Rama paralajmëron dëshkim për protestuesit që shkaktuan dhunë në rrugën e kombit, premton takim me banorët e zonës dhe lehtësira për ta. Ndërkohë Basha mbledh aleatët dhe i kërkon qeverisë të anullojë taksën e të jap llogari ku shkojnë 200.000 euro që shqiptarët paguajnë në vit për mirëmbajtjen e rrugës. Ndërsa në kukës i vije flaka pikës së pagesës për kalimin në rrugën e kombit, qeveria paralajmëron se tjetër rrugë do të bëhet me pagesë. Kryeministri tha se shumë shpejt do të vendoset taksë për aksin Kashar Rogozhin Vlorë. Pas paralajmërimit që punojësit e zyrave të punës të gjejnë 25.000 vende pune ose të lënë detyrën, biznesi thonë se kjo kërkon ndryshimin e filozofisë së funksionimit. Ata duhet të shkojnë në çdo biznes për të identifikuar vendet vakante. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi ka dalë sot me një qëndrim tjetër për ekstradimin e gjylenistëve. Ai thanë se 6 turqit kanë kryer krime dhe mbrojti drejtorin e agjencisë së inteligjencës Erdogan paralajmëron Haradinën se do të jap llogari. Brigjen Çali kthehet me lavdinë fitores, por nuk pritet nga asnjë përfaqësues i federatës apo qeverisë. Peshngritësi pritet si heron në Cerrik dhe fshatin Shtërmen, ku mori jetë ekipi modest i peshngritjes, që më pas u bë i famshëm në gjithë botën. Dhe ju njohim tani më gjerësisht, shqiptarët e kosovarë protestuan sot për 3 orë kundër taksës së rrugës së kombit. Policia nuk ndaloi dot zemërimin e tyre kundër këtij vendimi dhe përpasoi u shënuan për leshje, ndërsa u doi sporteli i pagesës. Disa efektiv blu dhe qytetar mbetën të plagosur. Për leshje, gur, tym dhe flak. Në këtë mënyrë kanë shprehur revoltën e tyre kundër taksës për rrugën e kombit, qytetar nga Shqipëria dhe Kosova. Rruga e kombit bashkoi shqiptarët dhe kosovarët në zemërimin e tyre për tarifën e lartë që duhet të paguajnë, një zemërim që nuk arritën ta ndalnin as policia dhe forcat e ndërhyrjes së shpejtë. Më pas protestuesit qelluan me gur, kabina dhe trarët në pikën e ngritur për marrjen e tarifës së udhëtimit. Protestës nuk i munguan as flakët. Qytetarët i vunë zjarin sportelit ku duhet të paguajnë të paktën 5 euro për çdo kalim. Qytetarët nga dy shtete shqiptare deklaruan se taksa është e papërballueshme për ta dhe e konsideruan të turpshëm vendimin. Populli i Kupshit është një popull tepër i varfër, të pa punë, të pa një lloj mundësie për jetesë dhe a e papërballueshme kjo. Mos ta shumë me popullin se populli s'ka ku shkon më keq. Kur shkojmë na, në Beograd apo në Afin? Jo me kalu një tunel 5 km. Ata që e përdorin më shpesh këtë rrugë, e përpasoj do të penalizohen më shumë nga taksa e vendosur, deklaruan se do të vazhdojnë protestën derisa qeveria të tërheq vendimin. Nëse të rëzot, prapë të vazhdojmë na. Këto jemi na. Nuk kemi ku shkemu. Ka shkoci, ka kosë. Si pas policis janë plagosur 13 efektiv, ndërsa të lënduar mbetën edhe disa qytetarë. Pjesë e protestës u bën edhe këshilltar të majtë të djathtë të bashkisë Kukës. Protesta shkaktoi rradhë kilometrike të makinave, por drejtuesit e tyre me sa duket duhen të jenë mirëkuptues për pritjen. Kryeministri Edi Rama paralajmëron dëshkim për protestuesit që shkaktuan dhunë në rrugën e kombit, premton takim me banorët e zonës dhe lehtësira për ta. Ndërkohë kreu i opozitës Lulzim Basha mbledh aleatët dhe i kërkon qeverisë të anullojë taksën e të jap llogari ku shkojnë 200.000 euro që shqiptarët paguajnë në vit për mirëmbajtjen e rrugës. Ju siguroj se këto krime do të ndëshkohen. Kush e vuri atë zjarr? Kush ushtroi vandalizëm mbi pronën publike dhe private? Dhe kush guxoi të ngrejë dorë mbi forcat e policisë, duke cënuar njëkohësisht rendin e sigurisë shumë udhëtarëve, përmes bllokimit të dhunshëm, nuk do të ketë asnjë shans të shpëtojë ndëshkimin e ligjit. Me qytetarët do të bashkëbisedojmë dhe do të shpjegojmë me durim të gjithë vërtetat e shtërmëruara apo të mohuara krejt prej gënjeshtarëve dhe sharlatanëve të kazanit politik e mediatik. Ne dënojmë dhunën barbare kundër protestuesve dhe kërkojmë vënien para përgjegjësisë të çdo kujt që ka ushtruar dhunë ndaj tyre. Ne i bëjmë thirrje qytetarëve të shmangin provokimet e dhunshme, por
ta kërkojnë të drejtën e tyre vendosmërisht me çdo mjet demokratik. Edi Rama duhet ta kuptoj mirë sa nuk është vonë, se zgjidhja e situatës arrihet me dialog dhe jo me kërcënimin e reprezaljeve dhe armëve. Qytetarët nuk mund dhe nuk do të detyrohen të paguajnë një taks të rëndë dhe korruptive me grykën e pushkës për llogaritë Edi Ramës dhe xhepave të tij. Dhe ka nisur më njëherë hetimet për dhunën e shkaktuar gjatë protestës së sotme në Kalimash. Prokuroria deklaroi se po identifikohen personat e përfshirë në këto akte. Kryeprokurori Arta Marku ka urdhëruar nisjen e hetimeve për protestën e sotme në rrugën e Kombit kundër taksës së qarkullimit. Në tunelin e Kalimashit ka shkuar kreu i akuzës Kukës Alket Anushi dhe një grup i këtij institucioni për të gjetur autorët dhe shkaktarët e dhunës. Një reagim të ashpër ka patur edhe ministri i Brendshëm Fatmir Xhafaj, i cili tha se çdo person që është përfshirë në akte dhune ndaj policisë do të marrë përgjigjen e merituar. Grupe individësh të papërgjeshëm, në përbërje të cilëve në numër jo të vogël, gjendeshin element me të shkuar të rënd kriminale, si dhe personat të tjerë me rrezikshmëri të lartë shoqërore, shfryzuan pabesisht të drejtën legjitime dhe paqësore të dubimit. Policia shtetit, në zbatim të ligjit, do të ketë një përgjigje të ashpër për çdo person që kanë nxitur dhe është përfshirë në aktet e dhunës ndaj punonjësve të policisë. Ndërkohë, sipas Këshillit Bashkiak të Kuksit, dhuna nuk ka nisur nga qytetarët, por nga forcat policore. Ndërsa flakët kishin përfshirë pikën e pagesës së tarifës në rrugën e Kombit, kryeministri Edi Rama nga Vlora deklaroi se pagesë do të vendoset edhe për një tjetër rrugë, atë nga Kashari deri në Vlorë. Teksa në rrugën e Kombit protestuesit përleshëshin me policinë, kryeministri Rama ka zbuluar se aksi i radhës me pagesë do të jetë ai Kashar Rrogozhin Vlorë. Aty do të kemi skemën e pagesës. Pra, me një rrugë me pagesë që ti mund vish nga Tirana në Vlorë për gjysmën e kohës që vjen sot. Kush do të paguaj, paguan. Kush do të paguaj, kalon, vazhdon jetën siç bëjmë deri më sot. Kryeministri foli në Vlorë, në të njëjtën kohë që zhvilloi protesta, ndërsa kosovarët kontestojnë tarifën e rrugës, edhe më shumë se banorët në Shqipëri. Kryeministri tha se shumë shpejt do të aktivizohet aeroporti i Kuksit, që do të jetë një mundësi e mirë për qytetarët e Kosovës. Është një aeroport që do të i garantuar me një fluks të lartë, pasi do të mbulojë të gjitha fluturimet me Anglinë, me Zvicrën, me Gjermaninë, me zonat ku ka shumë shqiptar pa llogaritë pastaj dhe shqiptarët e Kosovës që do ta kenë shumë më të lehtë të përdorin aeroportin e Kuksit për të shkuar në Kosovë si rezultat i çmimeve që do të jenë shumë më të ulta, se do jetë aeroport specifik çmimesh të ulta. Kryeministri foli gjatë për papunësinë, e cila sipas tij ka shkak mungesën e profesioneve në radhët e të rinjve, edhe stadiumi që Malstafa sipas tij po ndërtohet nga saldatorë punëtor turq, sipas soje mungesave në tregun vendas. Shkojmë në Kosovë, ku situata politike mbetet e tensionuar. Presidenti kosovar Hashim Thaç doli sot me një qëndrim tjetër për ekstradimin e 6 gylenistëve, duke thënë se kanë kryer krime dhe duhet të arrestoheshin. Kryeministri Aradina nga ana tjetër kërkon hetime për ekstradimin e tyre. Me një qëndrim të ndryshëm nga një ditë më parë, presidenti i Kosovës Hashim Thaçi ka dalë në mbrojtje të Agjencisë së Inteligjencës. Kreu i shtetit tha se është njohur me një raport për 6 shtetasi turq të ekstraduar. Sipas këtij materiali, ata kanë kryer krime në Kosovë dhe sipas ligjit duheshin dëbuar. Arsye vetme se përse këta shtetas me kombësi turke janë depërtuar ka të bëjë me veprimet e tyre të paligjshme në Kosovë, të cilat gjithnjë sipas AKI-s kanë rrezikuar sigurinë kombëtare të Kosovës. Detajet dhe procedurat duhet të sqarohen nga AKI dhe Ministria e Punëve të Mbrendshme. Ndërkaq, kryeministri i Kosovës Ramush Aradina i pas mbledhjes së Këshillit të Sigurisë deklaroi se ka kërkuar hetim për këtë çështje. Kam kërkuar nga institucionet përgjegjëse pra një hetim dhe një raportim me shkrim për zhvillimet rreth ndalimit, revokimit të lejes qëndrimit dhe deportimit të shpejtë dhe të fshehtë të 6 shtetasve turqë. Dy krerët e lartë të shtetit kosovar refuzuan të i përgjigjeshin pyetjes se si është e mundur që të mos ishin në DNI të operacionit për arrestimin dhe ekstradimin e 6 akuzuarve si bashkëpunëtor të organizatës FETO. Ndërkaq, mediat në Kosovë kanë publikuar edhe pamjet e deportimit të 6 gylenistëve drejt Turqisë.
Pamjet tregojnë kontrollet që kryen në aeroport për secilin prej tyre dhe më pas transportimin drejt avionit të posaçëm që i ekstradoi ata për në Ankara. Sipas mediave turke, avioni kishte mbërritur në aeroportin Adem Jashari në orën 7:30 të sëntes, ndërsa operacioni ende nuk ishte nisur. Kosova bëhet vendi i parë në Ballkan që zbaton kërkesën e presidentit turk Recep Tayyip Erdogan për të ekstraduar të gjithë shtetasit turq për krahës të Fethullah Gülen, ndërsa shumë vende u kanë ofruar atyre azil. Një kërkesë e tillë i është dorëzuar edhe Tiranës. Presidenti turk Erdogan ka paralajmëruar kryeministrin e Kosovës se do t'i jap llogari për qëndrimin që mbajti kundër ekstradimit të 6 gülenistëve. Jam shumë i shqetësuar pasi kryeministri i Kosovës ka shkarkuar ministrin e brendshëm dhe kreun e agjensisë së inteligjencës. Kryeministri i Kosovës, nga kush e morë urdhrin? Që kur ke filluar të mbrosh ata që tentuan grushtin e shtetit në Turqi? Pas Amerikës ne ishim të dytët në botë që e njohëm Kosovën si shtet, apo nuk e di? Për këtë veprim do t'ju japësh llogari vëllezërve të mi kosovarë. Kosovarët që njohun është e sigur që do të kërkojnë llogari. Aplikoni për titujt e pronësisë deri në fund të vitit ose mund të humbisni tokën tuaj dhe do të duhet të drejtoheni gjykatave. Thirrja vjen nga Ministria e Bujqësisë për ata fermer që edhe pse kanë përfituar toka me ligjin 7501 nuk zotrojnë asnjë dokument. Kushdo që ka tokë bujqësore në përdorim të përfituar në ligjin 7501, por që nuk ka në dorë asnjë dokument, duhet të aplikojë brenda dhjetorit të këtij viti për titujt e pronësisë. Pasi në të kundërt rrezikon ta humbasë tokën dhe mundësia e vetme që mbetet për ta zgjidhur është endja në dyert e gjykatave. Sipas për llogaritjeve, mendohet të jenë afro 20.000 fermer të tillë që nuk kanë tituj pronësie dhe që përpasoj janë të penalizuar pasi nuk marrin dot kredi, nuk kryejnë transaksione, nuk përfitojnë skema mbështetëse nga shteti dhe nuk mund të trashëgojnë pronën. Afati është 31 dhjetori i vitit 2018, pastaj janë të gjitha rrugët të cilat përcakton legjislacioni në fuqi, që do të thotë gjithë fermerët duhet të drejtohen gjykatave në mënyrë që të përfitojnë aktin e marrjes së tokës në pronësi, pra tokën të cilën ata sot e kanë në përdorim. Çfarë duhet për të aplikuar për titujt e pronësisë? Procesi është tepër i thjeshtë, fermerët duhet të drejtohen në njësitë administrative në bashkitë përkatëse. Duhet të paraqesin kërkesën e tyre, duhet të kenë certifikatën familjare 1-8-1991. Po ashtu, ka edhe 200.000 raste fermerës që kanë në dorë titujt e pronësisë, por duhet të bëjnë regjistrimet në hipotek, procesi cili nuk ka një afat për mbyllës. Procesi i marrjes së tokës në pronësi është zvarritur prej vitesh. Biznesi deklaron se ultimatumi i kryeministrit që zyrat e punës të gjejnë 25.000 vende pune ose të lënë detyrën kërkon ndryshimin e filozofisë së funksionimit të tyre. Punonjësit e zyrave do të detyrohen të shkojnë në çdo biznes për të verifikuar vendet vakanta. 25.000 njerëz që kanë dalë nga ndihma ekonomike apo jo dhe që janë të gatshëm punojnë duhet të hynë në punë vetëm nga zyrat e punës. Por si mund t'i punësojnë njerëzit e drejtuesit e zyrave të punës? Ata aktualisht bëjnë koordinimin mes qytetarëve që kërkojnë punë dhe kompanive që ofrojnë vendet e punës. Sipërmarrësit thonë se duhet të ndryshojë filozofia për mënyrën e funksionimit të këtyre zyrave për të mos qenë thjesht informues, por edhe menaxher të kërkimit të punës. Pra duhet të jenë ata që të kontaktojnë kompanitë për vendet e lira. Kjo skem që tashmë është në tavolinën e të gjithë zyrave të punës, është një mundësi shumë e madhe që do të përputhi kërkesat që ka tregu i punës me kërkesën që kanë punë kërkuesit. Por a kanë bizneset vendet e lira pune? Nuk e se ka sasi të mëdha, por në bizneset të ndryshme ka absolutisht 1, 2, 3, ndoshta edhe më shumë kërkesa për profesione dhe për zanate. Biznesi ka nevojë për vende të lira pune, por është pak e vështirë për të përputhur nevojat që ka si përmarrja private. Shifrat e fundit të Instat tregojnë se në tremujorin e 4 të 2017, shkalla e papunësisë në Shqipëri për popullsinë 15 vjeç e lartë është 13.4% dhe ka shënuar rënje krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit paraardhës.
50 diplomat britanik do të lënë së shpejti Moskën. Kremlini ka shpallur non grata dhe deklaron se nuk do të tërhiqet nga kjo betejë diplomatike me Londrën. Rusia ka deklaruar se do të dëbojë në total 50 diplomat britanik, duke përkesuar më tej marrëdhëniet mes dy shteteve. Moska fillimisht ka marrë vendimin për të larguar 23 diplomat britanik, si kundër përgjigjen e dëbimit të të njëjtit numër diplomatësh rus, një reagim ndaj helmimit të agentit të dy fisht Skripal dhe vajzës së tij. Por tani zyrtarët rus insistojnë se akoma më shumë diplomat britanik duhet të largohen nga Moska, duke e çuar numrin në 50. Ndërkohë, ambasada e Rusisë ka bërë një kërkesë zyrtare për të vizituar ish-agentin rus Sergei Skripal në spital, një kërkesë që është ende duke u shqyrtuar nga qeveria britanike. Ndërkaq, dy ditë më parë, Moska ka shpallur persona non grata, diplomatët të cilët punojnë në misione diplomatike në Rusi, në përgjigje të dëbimeve të diplomatëve rusë nga 29 shtetet në total, ku vendin e parë për numrin më të lartë të dëbimeve e mbajnë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Një përplasje diplomatike pritet të shpërthejë edhe mes Italisë dhe Francës. Hyrja një patrulli policie pa respektuar ligjet e vendit fqinj kanë nxitur reagimin e ashpër të politikës në Rom. Një episod mes policisë kufitare franceze dhe autoriteteve italiane në një kamp refugjantësh mund të kthehet në një incident diplomatik serioz. Sot në zonën e Piemontes në Itali, aty ku ndodhet një qendër emigrantësh, kanë hyrë një grup policësh kufitar francez për të shoqëruar një emigrant që ishte kapur në anën tjetër të kufirit. Por ndryshe nga rutina, forcat franceze kanë hyrë në ambientet e brendshme të stacionit, duke trajtuar pa respekt të emigrant, të cilin e kanë urdhëruar të kryejë disa analiza. Kanë qenë drejtuesit e organizatës joqeveritare që ndodheshin në godinë që kanë lajmëruar policinë vendase. Çështja ka ndezur politikën italiane dhe Ministria e Jashtme ka thirrur me urgjencë ambasadorin francez në Rom, Christian Masse. Sipas këtij të fundit, ekziston një marrëveshje e vitit 90 mes dy shteteve që i lejon lëvizje të tilla pa shkelur juridiksionin. Reagimi i politikës italiane ka qenë menjëhershëm dhe në kor kundër Parisit. Për krehun e legës Salvini, diplomatët francez duhen dëbuar nga Italia. Në të njëjtën frym ka qenë edhe kreu i pesyjeve Di Maio, Forza Italia dhe të tjera partinë në vend. Sipas tyre kjo është shkelje e suverenitetit dhe institucioneve italiane, ndërkohë që Franca është përgjigjur se janë të gatshëm për çdo qartësim të situatës, pavarësisht se e quajnë episodin si legjitim. Kontroll të rrept të rrjeteve sociale për ata që hynë në territorin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ky është propozimi i ri i Donald Trump, por që po kundërshtohet nga aktivistët për të drejtat e njerëzit. Administrata Trump ka deklaruar se do të nisë mbledhjen e informacionit të gjithë historikut në mediat sociale për kudo që kërkon të marrë një vizë amerikane. Të gjithë persona që aplikojnë për vizë migranti apo turisti do të japin detaje për llogaritë në rrjetet sociale pranë ambasadës amerikane. Madje do ju kërkohen dhe informacione për numrat e telefonit, adresat e emailit dhe historiku i udhëtimit në 5 vitet e fundit. Ky propozim do të prek rreth 14.7 milion njerëz në vit. Autoritetet amerikane kanë 2 muaj kohë për të shqyrtuar nëse kjo nismë do të shkojë për votim. Zyrtarët e Departamentit të Shtetit thanë se këto ide janë propozuar për të patur një siguri kombëtare më të madhe. Masa shtrënguese vijnë pas premtimit të presidentit Trump për një vetting ekstrem për të huaj që hyjnë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për të shmangur përfshirjen e tyre në aktivitete kriminale apo terroriste. Por ky vendim pritet të sjellë shumë reagime nga organizatat e të drejtave të njeriut për shkelje të privatësisë. Brigen Talia kthehet me lavdinë fitores, por nuk merr vlerësim nga asnjë përfaqësues i federatës apo shtetit peshngritës. U prit si hero në qytetin e Cerrikut dhe në fshatin Shtërmen, ku mori jetë ekipi modest i peshngritjes që më pas u bëi famshëm në të gjithë botën. Brigen Çalia është pritur si hero në qytetin e Cerrikut. Qindra qytetarë kishin dalë për ta përshëndetur atë në rrugë dhe sheshe. Pritje në qendër të qytetit kishte rezervuar edhe bashkia. Kryetari Altin Toska i dhuroi certifikatën e mirënjohjes së qytetit. Në fjalën e tij, kampioni Çalia u shpreh se ky ishte një moment historik për të, që erdhi si pasojë e stërvitjes së jashtëzakonshme. Ndër të tjera, kampioni vuri në pa edhe indiferencën e institucioneve shtetërore. Tim, kjo është një moment historik, një rezultat i parritur më parë nga Shqipëria. Federata ka qenë indiferente ndaj sportit, absolutisht askush, përveç njerëzve të thjeshtë që erdhën dhe feston fitoren
shqiptarëve 3 medalje të ardha. Media, qeveritar, të gjithë u tërhoqën. Brekençalia u shpall kampioni i Evropës në kampionatin që u zhvillua në Rumani. Peshngritësi shqiptar dominoi në garën e peshës deri 69 kg, duke e mbyllur i pari si në stilin e shkëputjes edhe atë të shtytjes. Skënderbeu ndalet në Loro Boriçi, nga ky rezultat përfitoi Kuksi, që fitoi 2-1 në Vlorë ndaj Flamurtarit. Kuksi fitoi me përmbysje supersfidën e javës së 27 të kategorisë superiore. Në stadiumin Flamurtari në Vlorë, gjithçka përfundoi 2-1 në favor të Verilindorëve. Në fillim ishte Kamara që kaloi vendasit në avantazh, por kampionët u përgjigjen me gurin. Vetëm 2 minuta para përfundimit të ndeshjes, kampionët shënuan sërish. E Bipi ishte autori i golit. 3 pikë shpresë për Vllaznin. Të besuarit Ernest Gjokës triumfuan 2-1 përballë kryesuesve të Skënderbeut. Në fillim ishte Ribaj, i cili tundi rrjetën e korçarëve që në minutën e dytë të takimit. Miq të përgjigje me një herë me Sowen, i cili riktheu baraspeshën në të 20-ën. Shkodranët nuk u demoralizuan dhe morën sërish avantazhin me Ribaj në fund të pjesës së parë. Fitore dhe për Teuton që mposhti 1-0 në Niko Dovana, Laçin, duke e bërë dhe më të fort garën për mbijetes. Ish lojtari i Kamzës Klevis Dalipi, tashmë trajneri i Partizanit, shkon në ndeshjen e javës së 27 të Superligës për maksimumin e pikëve. Përballë Kamzës, Partizani do të tentoj 3 pikë për t'u afruar me vendin e dytë në klasifikim. Trajneri Klevis Dalipi u shpreh se i ka të gjithë lojtarët në dispozicion për ndeshjen e nesërme. Në këtë moment delikat të Partizanit, në të cilin shkon Kamës, duke ditur që Kamza i ka pikët shumë jetike, ne do shkojmë për të marrë maksimumin dhe të vazhdojmë rrugën përpara. Dalipi u shpreh se nuk ka ndërmend të bëjë ndryshime pasi ekipi po funksionon mirë. Mendoj që ta filloj me skuadrën që kam luajtur këto 3 javë të fundit. Dhe më pas, sigurisht që gjatë mbarvajtjes së ndeshjes, të gjithë lojtarët do të jenë gatshëm për të dhënë maksimumin e tyre. Dhe për këtë jam i bindur, sepse edhe gjatë javës skuadra është stërvitur shumë mirë. Nesër është prova e vërtet dhe kam shumë besim që skuadra do të shfaqet përsëri si në takimet e fundit. Përveç sfidës mes Kamzës dhe Partizanit, nesër do të luhet edhe luftëtari Lushnja. Edhe pse pas një traditë në Shqipëri po lind profesionalizmi në sportin e rugby-s, ata që ushtrojnë kanë krijuar skuadrën e parë shqiptare dhe janë në përpjekje për të krijuar një skuadër përfaqësuese të Shqipërisë. Sporti i rugby-s zana fillën e kaq në vitin 1823. Ai lindi aksidentalisht nga një ndeshje futbolli në Angli, por sot ky sport duket se u pozorrën edhe në Shqipëri. Tirana Rugby Club është klubi i parë i sportit të rugby-s. Ekipi u formua në vitin 2013. Rugby kishte filluar të luajë që rreth viteve 2010-2011 nga disa djem të cilët kërkonin diçka më shumë se sa ajo që i ofrohej sporteve ekzistuese në Shqipëri. Fillimi dhe krijimi një ekipi kompakt ishte mjaft i vështirë, pasi dhe vetë mungesa e familiarizimit të Shqipërisë me këtë sport e bënte të vështirë rekrutimin. Pasioni i përbashkët i këtyre djemve bëri që të zhvillojnë këtë sport të rrallë. 3 vite gjysmë jam bërë që kam luajtur. Ndeshja e parë ka qenë me Kosovën, siç e thash. Kemi zhvilluar ndeshje të tjera në Maltzi, me Kosovën shumë ndeshje këtu dhe atje. Tani më fusha pranë qytet studentit është kthyer në një ambient amatoresk ku këta të rinj bëjnë stërvitjen. Një sport ende i pafederuar dhe i pafinancuar, po mbjeton vetëm fal pasionit të këtyre sportistëve. Vështirësia më e madhe është ana financiare si gjithmonë, duke qenë se ne marrim pjesë në një sport ku nuk kemi dhe shumë mbështetje. Fillimi ishte goxha i vështirë, sepse duke qenë se një sport të tillë zakonisht kërkon edhe për masa trupore pak më të mëdha se normale. Përvoja e krijuar gjatë këtyre viteve po i shtyn këta djem të hedhin edhe hapin drejt organizimit të skuadrës përfaqësuese të Shqipërisë. Si fillim e nisëm thjesht për qef, le të themi. Ishim thjesht disa çuna që mblidheshim dhe pa një ide të qartë. Ishte thjesht për pasion, nuk është se kishim një ide për të krijuar një ekip ose për të bërë diçka më të madhe. Tashmë ekipi është arritur në numër dhe kërkojnë gjithmonë në rival dhe ndeshje të reja që mund të zhvillojnë. Por ky sport në vetvete ka edhe një mesazh për të rinjt. Krijoni një hobi, edhe nëse nuk është rugby-a, nëse nuk përshtatet me rugby-n. Mund të gjeni diçka tjetër, po thjesht krijoni një hobi, mos e lëni fundjavën nëpër kafe.
Dashuria e humbur ka frymzuar këngëtarin e famshëm The Weeknd. Ai ka sjell 6 këngë të reja që i dedikohen ish të dashurës së tij Selena Gomez. Këngëtari i famshëm The Weeknd ka publikuar albumin e tij më të fundit, të titulluar My Dear Melancholy. Në të përfshihen 6 këngë, të cilat janë prodhuar në bashkëpunim me artistë të tjerë si Daft Punk dhe Skrillex. Këto këngë kanë marrë miliona klikime në YouTube, pak orë pas publikimit të tyre, duke marrë shumë reagime pozitive në rrjetet sociale. Por ajo çka u ka rënë në sy fansave, është se albumi i dedikohet ish të dashurës së 28-vjeçarit, këngëtares bukuroshe Selena Gomez. The Weeknd është shprehur për mediat se Gomez ishte muza e tij, sidomos për këngën Call Out My Name. Dy këngëtarët ishin në një lidhje serioze që zgjati rreth 10 muaj. Këngët e yllit të muzikës R&B ndodhen momentalisht në krye të listave muzikore në Amerikë. Përmirësohet gjendja shëndetësore aktorit të famshëm Arnold Schwarzenegger, fansat e tij në të gjithë botën janë lehtësuar nga lajmi i mirë se operacioni në zemër kaloi me sukses. Pas operacionit të vështirë në zemër, aktori i famshëm Arnold Schwarzenegger është në gjendje më të mirë. Burimet e TMZ raportojnë se aktori është nënshtruar menjëherë një operacioni në zemër pas një procedure zvendësimi të dështuar të valvulës në zemër pak ditë më parë. 70-vjeçari është përmendur dhe është në një gjendje më të mirë shëndetësore, thot një prej këshilltarëve të tij. Edhe pse operacioni ka zgjatur për disa orë, ai ka dalë me sukses dhe aktualisht ai është në mbikëqyrje të bluzave të bardha. Aktori ka kryer dhe në vitin 1997 një operacion në zemër. Mjekët thanë se valvula e vendosur para shumë vitesh nuk e ka bërë më punën e saj dhe duhet të zvendësohej në mënyrë urgjente. Shkencëtarët janë duke kryer kërkime për antibiotik të ri dhe janë afër zbulimit. Kjo u kthye në domosdoshmëri pasi shumë sëmundje kanë krijuar imunitet ndaj antibiotikëve aktual. Një klasë e re antibiotikësh mund të kurojë infeksionet e shkaktuara nga stafilokoku aureus. Zbulimi në fazën de preklinike është bërë nga Harvard Medical School në Boston dhe është publikuar në revistën shkencore Nature. Këto lloj infeksionesh janë veçanërisht rrezikshme pasi përtej ndryshimeve gjenetike kanë edhe një tjetër lloj strategjie për të mbijetuar. Është në gjendje të japë origjinë qelizave bakteriale që hyjnë në një stan të fjetur, pra metabolikisht inaktive dhe më pas transferohen në qeliza të rezistueshme që rriten ngadalë. Duke qenë se shumica e antibiotikëve të sotëm janë zbuluar nëpërmjet eksperimenteve që kanë testuar aftësinë për të ndalur rritjen bakteriale, shpesh janë treguar ineficaz kundër këtyre qelizave rezistente. Aktualisht, për kurimin e këtyre lloj infeksionesh kronike, mjekësia ndërhyn kirurgjikisht për të eliminuar vatrat e tyre. Sipas mjekëve, kjo klasë e re antibiotikësh do të bëjë shumë të vështirë zhvillimin e kolonive bakteriale dhe rezistencës ndaj medikamenteve. Zbulohet në Amazon një grup qytetësh që datojnë rreth viteve 1250-1500. Zbulohen gjurëm të mira qytetësave fortes në Amazon. Sipas arkeologëve, kjo zonë e Amazonës mendohej se nuk ishte qenë kurrë e populluar, por tani më, zbulimi tregon se rreth 1 milion persona kanë jetuar aty rreth viteve 1250-1500. Zona ndodhet në zemër të pyllit, aty ku deri tani mendohej se kishte qenë e populluar vetëm nga grupe të vogla indigjenësh. Në fakt, zbulimi i fundit vërteton se aty ka pasur qytetërim të zhvilluar. Arkeologët kanë ngërmuar në një sipërfaqe që shtrihet në mijëra kilometra katror dhe kanë gjetur 81 zona të banueshme dhe mbetjet e rreth 1300 fortesave kulti. Të gjithë këto zona të banuara më parë kanë qenë të lidhura me rrugë primitive, çka tregon zhvillimin e popullsisë që jetoi aty para zbulimit të kontinentit të ri nga Evropa. Nderuar teleshikues, ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion lajmesh. Faleminderit që na ndoqët. Bashkë natën e mirë.